Selam aleikum të nderuar dëgjues, ju përshëndesim të gjithë juve që në këtë çast jeni me emisionin ton, po takohemi me edicionin më të ri të emisionit edukativ fetar, I cili transmetohet çdo të martë. Me neve në studio është profesor doktor Shevqet Krasniqi. Selam aleikum profesor. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. E të ndëruar dëgjues, ju e dini që emisioni jonë është kontaktiv, telefonit që tani qëndroni hapur 024 156614 është numri ku ju mund të na telefononi dhe t'i dërgoni pyetjet e juaja qoftë në formë të shkruar, qoftë në formë direkte, pra në të njëjtin numër 024 156614. Profesor, përdrejsat kemi dëgjuesin e parë në linjën direkte, po filloj me njerë me marë pyetjet që na kanë arritur në formë të shkruar. Dhe pyetja e parë për sonte, me qenë se shumë aktuale është që në rrugët e qytetit të Prishtinës, por në qytetit tjera gati në çdo qoshe shohim lypsar të ndryshëm të cilët kërkojnë limosh, dhe një dëgjues ka pyet për lypsat e rrugëve si duhet vepruar me ta, sa është në rregull dhënia? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, e falenderojmë Allahun e madhruar, Zotin e të gjitha botrave, Zotin e qive dhe të tokës, Zotin e kësaj bote dhe botës tjetër, Zotin e kësaj gjithësie dhe këti universi. Hamd dhe falenderim Zotit ton deri sa a I të knaqet me ne. Hamd dhe falenderim Zotit ton që është I përket lartë madhërisë së ti. Hamd dhe falenderim Zotit ton sa pika shiu bin. Hamd dhe falenderim Zotit ton sa frimarje marrin krijesat e ti. Hamd dhe falenderim Zotit ton në dynja dhe në ahiret. E ne gjithher jemi të mangët në falenderimin dhe madhrimin ton ndaj të madhit Allah Azza wa Jall. Këtë në ka treguar, në ka dëshmuar dhe pohuar robi dhe I dashur I Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, I cili gjithsesi është njeriu që më së miri diti ta lavdroj, ta falenderoj, ta madhroj Zotin Gjellëshanuhu, por megjithatë shprehi mangësi dhe varfëri në falenderimin e tij ndaj Zotit dhe pa aftësinë e tij për ta falenderuar Allahun siç meriton lartmadhëria e tij. Aisha radiallahu anha tregon në hadith të vërtet se një natë përderisa isha fjetur e humba pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka për qëllim doli gjumi dhe pa që pejgamberin nuk e kisha afer, o zgjova, o ula, edhe të levrit, kur paprit mas, preki dora në shputa të kamve të ti, dhe kishte pasur shputa të drejtuara, pra ka qenë namaz, dhe ke ka prek me dorë shputat e ti, natyrisht errësirë tërë, dhe ka kuptu sa I ko ka namaz. Thot dhe ndëgjoha duke thanë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bi ridake min sakhatik wa bi mu'afatike min uqubatik wa bika mink la uhsi thana'an alayk anta kama athnayta ala nafsik. Allahumma inni a'udhu bi ridake min sakhatik, o Zoti jam, kërkoj prej teje me kënaqësinë tënde mburoj nga hidhrimet. Allahu din të kënaqet ndaj robit, por din edhe të hidhrohet. Kënaqësia e Zotit është dhuratë e madhe për robin, hidhrimi I Zotit është bela e madhe për robin. E lumi ai që Zoti është I kënaqur me te, dhe I miri ai që Zoti është I hidhruar me te. Allahumma inni a'udhu bi ridake min sakhatik, o Zot kërkoj mbrojtje me kënaqësinë tënde nga hidhrimet. Allahumma inni a'udhu bi ridake min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik,
dhe kërkoj mburoj me faljen tënde ndaj dënimit tënë. Atë që e falë Zoti e ka ndëruar, e ka mshiruar, ndërsa atë që e dënon e ka pas punë e tij. Wa becoming dhe kërkoj mburoj prej teje nga ti. Nuk mund të lavdroj as të madhroj ty që ke madhru të vetën tante. E neve këtu për në interesan pjesë e fundit e hadithit. La uhsi thanaan alejk ente kema athnejte ala nafsik. Nuk mund, nuk kam aftësi të falenderoj ty që ke falenderu të vetën tante. Që shmeriton të madhrohesh Zoti jon, nuk mund. E kur pejgamberi nuk mund, alayhi salatu wassalam, po ku jemi ne të tjerët arab të dopt dhe të leq. Pastaj bim salavat dhe qem shumë selam atij të dërkuare, atij të bekuare, asaj nure dhe asaj drite me të cilën Allahu azza wa jall ndriçoi mbar botën, e mshiroi mbar njerëzimin, dhe drita e nuri ti, shkëndia të asaj drite dhe ati nuri, arritën të përhapen në 4 ant e botës. Që shta i bekuar në hadith tjetër, le vlugan në hadhe l'emru ma balaga lejlu e nëhar, ka me arrit këtë din, ka me shku këtë din, ka me dëpërtu, kanë me dëpërtu shkëndia të këti dini islam, të këlind dhe të këpërëndan ku ka natë dhe ku ka dit. E ka për qëllim 4 anë të botës. Pra nuri i ti, shkëndia të nuri dhe dritës e ati të bekuare, respektivisht të misionit të ti, e që është misionit qëllor i ngarkuar nga i madhi Allah, e që është dini islam, ka arritur në 4 anë të botës, deri tek ne në vendin ton dhe gjithandej në përbot. Allahu në arrujt këtë din, ja Rabbel Alemin, dhe në forcoft një event te, dhe në bëf që të punojme te, dhe të përhapum te, dhe të alojmë pasarzëve ton dinin e shëndosh, e që është pasuria më e madhe që alëm trashëgimi e vladve ton. Allahu i madhruar në cek në Kur'an në surat al-Baqara dhe shumë shkort për i bie se si Jakubi alayhi salam kur erdhi vdekja i mblodhi fëmijët e tij dhe edhe njëherë anë psajton jetën kishte punuar për të edukuar fëmijët e tij për t'ia mbjellur islamin në zemrat e tyre, por me gjithate përdojnë edhe një herë me u siguru se vërtet janë rrugën e Zotit, azza wa jall nuk e lëshojnë atë rrugë, pra mja vlan trashëgimi islamin. Në fund të jetës vetë, edhe të gjithë për dëshmojnë se ne jemi në rrugën tonë baba jonë, në rrugën e gjyshit tonë Ishakut, në rrugën e Ibrahimit alayhi salam. Jemi në islam. E Allahu e bëri shambull atë me qenë për ne dhe derin kiamet që të mundohemi në maksimum që fëmijëve pasarzëve tonë t'ja lojmë dinin islam. Shkojmë të pyetja e radhë, pyetja e parë për sot tek çështja e lipsave në Kosovë. Është një temë sociale jashtëzakonisht problematike e përhapur gjithandej në vendin tonë. Jo vetëm qytete, por edhe në përfshatra, dhe jo vetëm ata që vinë të gjëmt apo shtihen se janë të gjëmt të me aftësit kufizora, sepse është vërtetuar shumë herën nga policia dhe të tjerë se një numër jo i vogël i tyre shtihen, paraqiten se janë me aftësit kufizora, në realitet asnjë ligë nuk e kanë. Gjithashtu është kuptuar më shumë se një herë se shumica e tyre, nuk themi krejt, por shumica e tyre janë banda, grupe të organizuara, pas se cilave qëndron ndonjë bos i madh, i cili i merr i shpërndan ata gjatë ditës dhe mbledh në këshom dhe u merr përqindjen e tyre në mbrëmje. Edhe kështu veprojnë ata për çdo ditë.
Jo vetëm kaq, por lypsat kanë vërshue edhe fshatrat, bile edhe në vendet më rurale të vendit ton. Vi nëmën të jetimave, nëmën të ndihmave, nëmën të smutve të tjerë, me dëfa lista ndorë, me kishe jena dal filan organizata, filan kryqi, koqe i bardhe, ku dion, me blendima për filan jetimat, ka pesera dhe tero, dhe arrin me mbledh shumat më dhatë parave. Kjo është një bela, një dukuri shumë e ligë, e cila ka përfshi vendin tonë dhe kjo dukuri ka qenë mati, por kohën e fund është për hap bukur shumë. E mendoj që shtetin në këtë rast e ka përgjegjësinë më të madhe, sepse shteti me pas bashkë për një me e zbulon këta krejtin një kanë dhe shumë prej tyre janë jashtë vendit tonë i prezent prej këtuhet, ata të cilët bojnë false dhe rrajnë dhe manipulojnë, atëherë ke i bije se bojnë vepër penale dhe duhet të ndëshkuar, e marrë dënimin e merituar dhe duhet zbuluar edhe bosat e tyre që manipulojnë me njerëz me aftësi të kufizuara dhe manipulojnë me masën e gjerë nëpërmjet njerëzve. Ne si musliman nga aspekti fetar kemi obligim secili prej nesh që të flas për këtë temë sikurse për temat e tjera të shoqërore, se është një çështje jo e mirë, është një hije keqe për popullin, për shoqërinë, për ummetin, për miletin. Nga ana fetare është një dukuri shumë e ulët e nënçmuar, e poshtruar, saqë pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë, mendoj që mjafton kjo. Vazhdon dikush prej jush të lyp nevoje pa nevojë, derisa të dal ditën e gjykimit edhe asnjë pjesë mish nuk ta ka në fytyrën e tij. Pra ringjallët ditën e gjykimit skelet në fytyrë nuk ka mish, nuk ka, si ka hub fytyra në këtë dunja, popullet thotë ruje fytyrën, ka hub fytyra atina, e ngjallet në ditën e kiametit pa mish në fytyrë, dhe ta në kuptojnë se Allahu don me korit, ta në kuptojnë se kë mëkati i tij pas ka qenë që ka lyp këtë dunja nevoje pa nevojë. Edhe o themi gjithashtu njerëzve, keni kujdes, mos manipulojnë njerëzit me ju, në veçanti nëse është i shnosh, është burr, pse me dhanë pare atina, ashtu i halitumna, i lazdrojmë, mësojna për keq. Nuk është metode islamit, nuk është metode mirë që njerëz me halit me pare. Jo vetëm lypsat e fukarat, por edhe e vlad të tu të familjes tane që ti ke ba, fëmijët e tu nuk është mirë me e halit me i bu parazit, sepse çdo njeri i cili bëhet parazit, ai pastaj mësohet, kalitet dhe don të jetojë si i tillë deri des. E pe parazitit nuk ka asnjë të mirë, veç të lashë dhe ngarkesë, sepse do të më dhanë me hangër e me pi, tamam si një njeriu të smut. Andaj për ti ka dëm shoqëria dhe nuk bën të mësojmë kërkan. Pra asmin tënë nuk bën me mësoj gjithmonë me dhanë, pa e merituaj, pa punuaj, pa mundu që vetë me fitu, me ndje një lloj përgjithësie edhe ai, e lemo njerëz të tjerë, njerëzve të cilët janë të aftë për punë, unë e them mos ju jepni vetëm nëse një fort mirë, dhe din që ai mundohet me punu, por nuk arrin me gjetë punë. Se tjetër është kur mundohet me punu dhe nuk arrin me mbulu nevojat e veta, apo i mbulon pjesërisht nevojat e veta, por mbese nevoja tjera, atëherë një maj. Për ndryshe e rën të anditi ka kërshpines, e rëna për kafe, e pën cigare, e dele shtrandorën aty, her në gjami, her këtë shpi, her në shpi, o mësuaj, ajo mësu me lyp, nuk bën me dhana atina. Zoti në udhëzof në drejtof se dukuri hiqe mirë ju. Profesor, kem dëgjues në linjën direkte, mi të prisim, alo? Mirëmbrëma, urdhra. Do ta me boni pyetje hoxhe. Unë jetoj në Suedi dhe jam nënë vetme me 3 fëmijë, edhe jam smut, kam një smut kronike. Tani e kom një hoxhën ka thëtë se për shembull e kom gjetë tash një punë
E kom pas një punë tjetër, e më kanë qitë pas si punë e pa drejtësisht, tani jo mërzit shumë, e kom lutë Allahun, Allah ma gjonë një punë që muna edhe me qindru, me punu, të më dham trupi shumë, edhe e bon diçka ma mirë. Tashti kitë punë ku jo më hi ato duhet unë me punu, ato përfitet bacon, kështu mishi thijut, e unë duhna me punu ato. Tani, kërë konë Ramazan, unë e kom gjinu, e gjitha ajo shepica mu në kalëshu 2 orë, para kohë, se se kja din, po në gjinon, e ka respektu. Po tash, për shamo, unë e gjithë qysh duhet me bo ato sanet me mishpijot. Unë në gjithë dorëzat e krejt. Po ka njëherë, unë nuk po muna kështë me kuptu se ka njëherë, Allah gjithë qysh të bojnë punën ka laj, si për shamo e kom një hoqën ka thëtë se lip pun tjetër konë. Me lip pun tjetër konë nuk po moj se s'pon punom trupi. E tashti, unë e qitë pun që e kom gjithë tashtë, është shumë e qetë, nuk është shumë e punu, e po përshtotet mu në shmetë tana, apo këpëtan se nuk po luë ma shumë, edhe nuk po bi kështët me flajtë e milon fëminë vetën. Njëtën ku, unë e pini vetën shumë këtë, se hoxha ta gjithë pun tjetër ku nuk jam, ka njëherë duni me kuptu se njerës nuk mune bre dhe me li puna të këtu, se këtu është edhe shtirëm edhe me gjithë punë. Apo në kuptan? Po, ne ju kuptu. Njëtën ku, lutna, lëmve foli, se ka njerës duhet edhe një ditë falë fria. Unë të njerësve se nuk është edhe letë. Edhe unë ju kom lutë Allahut, njëtën ku unë e kom si edhe që ka ato me përzit në shpiju të këti, unë e kom morë ato që zoti mu ka përgjigji mu, ma ka jafë që punë të letë. Unë e kom lyp, apet kom lyp që të kom punë, po njëtën kohë, si për shamo sot kom punu, kom koj në punë, se kom zim këtë trupi. E qysh me thonë, po di, ka njëherë të ngu, krejtë unë zakonisht në dëgjoj që të shëfqitin, se kë ma shumë ma rokën kry. Këta tjetë hodallohë kur pingoj, o Allah, ka njëherë po thamë ma mirë, që shina ko për para, bre jena ko me zotin e kena fosë në legjë zemrës, ani s'jena fole, kështu s'jena shkushper, në gjami e kejtë po zotin e kena fosë në legjë zemrës, ta shpo folem, e sana po ditysh do farë zëllina, do farë një qitë zemrën poshtë, si po shamo me shkuj, që po tujnë, hoxallorë, moshkulli ko drejt me morë kategorë, po, si mbas islami ko drejt, edhe unë e kom një hoqë të së i di si ka kry shkollë e krejt, a i sa se Muhamedi alayhi salam ka thonë, nëse qaj moshkull është i njëjtë me kategorë, për shamull, po drejt, me gjithë që nuk mundet me egzistu, se një Muhamedi alayhi salam më konë, që u konë i drejt me sa në gro. E me shkujt e sodit, kom një gjort një gjithë në Kosovë, ide së zëmë të se unë e 4 gro, merë gro lësa, merë gro 3.000, 4.000 lësa, merë tjetërën 2.000 lësa, merë tjetërën edhe që kjo për shamull, adin, mirë, atëherë neve na duhet me ndërprej linjën, sepse ti kalove nga një temë në një temë krejtësisht tjetër, por përgjigjen inshallah do ta merrni në mënyrë që më u dhanë hapësinë edhe dëgjuesve të tjerë, mos na keq kuptoni, por më u dhanë hapësinë edhe dëgjuesve të tjerë. Kur mund na dëgjoni ti? Çtash, më një herë çtash mundesh me dëgju. Hanë haj. Natën e mirë, faleminderit. Tash profesor, po 2-3 tema i ceki dëgjuesja për ne po flasim ndoshta për pyetjen e parë. Për pyetjen e parë, për nyshe punën e punën e poligamisë është mesele tjetër kemi cek. S'kemi më temp për të, por kemi fol kalim the ka leju i madhi Allah Azza wa Jalla, nuk jemi ne që ndalojmë.
Atë që ka liu Zoti ka liu, se si njeri e din punën e vet, e din rastin e vet, i ka specifikat e vet. Kë Allahu as nuk thot gjithçysh martu, as gjithçysh mos martu, se njeri ka specifikat e veta, si femra, si mashkulli. E ato në specifike me nisë me nëmru tash në nëzë sabahu, por në përgjithësi, ata që do të kemi një sen qarë, se ata që ka leju Zoti, sa dush mundohë me demantua që në gjëna dhe mërësh me dalë për dini, për ndryshën mos sahabet që arrin me bot diqka. Të veç mund është me amush me anën veti, edhe një njëri që i nivellit tëna pa ma i ullë që ti. Për ndryshë tjere si në amush me anë, mos në amush me anë derin kiamet. Kajt dynjoj mu quë, tek lindë tek përëndën, kajt e më shkru 1.000 libra, ata mujnë me ndalu me legje, mujnë me bo vepër penale, mujnë me nashtin borge, mujnë ku diju në që ka me bo, por bindje nuk mujnë me në nërru, se ata që ka thonë Zoti është hak dhe ajo është e vërtet, nga ana psikologjike, nga ana fiziologjike, nga ana shpirtërore, nga ana sociale, nga ana politike, nga ana ekonomike, nga ana morale, nga ana fetare të tjera, ata që ka thonë Zoti është hak, por edhe urdhrat e Zotit kur kesh përdoren, atëherë bëhet prap del negativ. Sikur se puna e martesës. Se Allah të ka liu martu, tash nuk kanë rregulla merr një, hala pa marrë lëshu dytën, tani merr tretën, lëshu katërtën, ke bie njeriu të përrapsh. Kur një ti njeriu bëhet atë me tu përrapsh, dalë një mesele tjetër, kallëzëm të më përqapo jeton këtë dynja. Sikur se dikush që të pasunia atje, po mëse merresh të gratë, po atë pasunia. Edhe pasunia nuk ka kufe, të mërsh me kaj pasun. Por kallëzëm ti mua është në rregull 24 orë ti me të pasunia, edhe kur për din nuk merresh me din, nuk merresh me vorrin tën, me vorrin tën shtëpinë tënde, ajo shtëpia jote vorret, shtëpinë tënde, vorrin tën, ahiretin tën, thos ka vakt, e që i bie, i ke të kaluë, e ke kesh përdor mirësinë e Zotit dhe 24 orë çdo sen tu ka bë pasuni. Këti çdo sen ka bë gra epsh, këti çdo sen ka pasuni, aty çdo sen ka bë pozit, këti çdo sen ka bë ku diun dhe kështu me radhë. Pra çdo se kur del jashtë tamase, kthehet në kundërtën. Andaj çdo sen mesatare do, me mesatare. Në senën që ka liu Zoti, nuk mujna me ndalu të bareke o ta'ala, për të mirat e Zotit, nëse shfrytëzoni me kufe, shfrytëzoni konform konditave, rregullave që ka caktuar Madhi Allah Azza wa Jall. Nuk mujna me ndalu njerëz martesë me 2-3 gra, i këshillojna keni kujdes, mos i hni hak muslimanëve, se kallaj është me gojamele me bla bla kota diune, por drejtësia po në madhe, tjerë, nëse. Kështu që mos marrëm kont të hiç. Të puna e të punuarit tana që motër se na kalun 10-15 minuta e një kene edhe vjetra ndoshta pyetjet që na vinë. Unë kam thonë edhe vazhdoj të them çata që kam thonë të njëjtën e motër. Muslimanët me pas kujdes vendin e punës ku po punon. Do të pas kujdes. Jo çdo punë që djen me pranu. Nëse mbështetesh për muri, ki kushte të randa, sociale, ekonomike, dhe e ke gjetë një punë, apo jenë qatë punët, dhe përshet që nuk o mirë, qatë dhe të me ba, o qatë kam thonë për përseris prapë. Nëse ke mundësi me lëshua atë punë, me gjetë një tjetër, do të me lëshua me njëherë. Me gjetë një tjetër qoftë dhe me pages ma pak. Po nëse nuk ke mundësi me gjetë punë tjetër, dhe nëse lëshon këta dëmtohesh materialisht, financiarisht, shumë aspekte dëmtohesh, atëherë i bie me konsideru vetën tënde në dëmës dëshmëri, në zart madh, ekstrem zari madh, në dëmës dëshmëri, në zart madh, edhe thu jam e imponuar, po detyrohem të punoj qatë vend përkohësisht, jo inshallah për gatë derisa Allah të ma gjoni pun tjetër. Përballë kësaj, vazhdon ti me lyp punë, ti thekum lyp, ani vazhdo me lyp, të nashta kur rëgjon, po të gjithmonë rëmat mendje, se nashta Allah ma qeni punë ma të mire, her me telefon, ka nërmi për cilë, në far internet, ose në far konkurse, adikona, ku dion, më mundu mas pa gjene punë të mirë. Kështu që nëse gjene punë ma të mirë, elhamdulillah. Po nëse nuk e gjene punë ma të mirë, ti ke vazhdo me punu këtu, po të një të ko gjithmonë ke lyp. E që i bie, nuk e kita një gjena me punu. Kështu që po mëndej me pak fjallë inshallah sharum. Allahu të sharof të të forcoft. Po.
024156614 qëndroni hapur, ndërkohë që ne po vazhdojmë edhe me pyetjet e tjera. Vazhdojmë me një pyetje tjetër. Selam aleikum, thot një dëgjuese, e kam mbajt thot më herët mbulesën, po për shkak të punës e kam hek. Se ki për ime. Profesor, rastet të tilla ka beg, shumë e mirë është që nuk i kanë për ime. Se kanë për ime, nuk i kanë për ime. Nuk e kanë për ime. Se ka djemë të cilët, ka djemë dhe vajzat, që dhe namazin e kanë fillu me falë, por e kanë lanë, ty bën e kanë për ime. Nuk e kanë për ime, edhe dyta në sprov kanë ra shumë shpejt. Në sprov kanë ra shumë shpejt. Që për pak sen me ra njëri në sprov, runa zëtë, për më në sprov zëti ma shumë, qa bë njëri? Jeta sprov. Më në sprov Allah ma shumë. Të namazin le për kur gjë. Plët ka sa dush, djem dhe vajza, për flasë për ata që punojnë, të cilë namazin për çka e lojnë, atë si bas tyne fjale, si bas fjale tyne, arsye tyne. Wallah, s'pën më shefje, tutna më pa më qete, tutna pëthojnë nuk o mire, pëthojnë. Pralla. Të se ki për i me. Ti nuk je lidh me Allahun për i me. Ti qka që dënë Zotin dhe qka që je lidh me Zotin. Se pasha Zotin me ka një lidh me Allahun, tamam, veç s'pa thom ty shmeritan, po veç më ka lidh me Allahun se jemi grutane, e se jemi thmitu. Pse njeriu 100 pengesa mi pas në lidhjen e tij me gruan e tij, lidhjen e tij me fëmijët e tij, ai mundohet me të kalojë ato pengesa me arritjet e gruaja të fëmijë. Pse? Sepse dashuria është shumë e fortë. Lidhja e tyre është shumë e fortë. Edhe lidhja me Allahun po të jetë e fortë, çdo pengesë të kalon. Dhe çdo vështirësi e përballon. Sabër të më po. Sabër. Namaz me fal. Tani ke namazin me fal, në drysh ka regula. Po më thot më njani dit, ma se cek i këma habet, sepse namaz është më më rëzirë sa shamia, në të shamia problemi madhë. Nuk diskutohet, të farës është pare mi dinit. Në një prej kompanive tona, këtu në vendin ton, ja nisë më falë 2 vet, 3 vet, 5 vet, ndukure bënëm 2-13 vet, a pak ma shumë, pak ma pak, dhe ja nisë më falë në grupë, me gjemat. Edhe disa dushman, argat shejtanit, ja nisë më anku të shefat. Qepin nga në tyne, se për kënsen, për në argat shejtanit. Dhe majt një vledhe special, këtë qilin punus, ves për qështjen tonë. Dhe ta shhade me që gishtin, kusha pra, kusha kondra të rështë, kondra ma shumë, tha në zbar më falë. Pastaj e thashtë të djallit, ju këni ka pun në formën e qasjes. Pse me falë namazin në gjemat? Pse me bët madhe punë në namazit? Pse me falë farzë sënet e krej? Pse? Po të një skaj që të dil, falë veç farzën, falë se shpejt, asë se bët madhe s'kur gjë dhe kry me selja. Që tre ati falë s'krin fushët atë farën sektorin e vetë, veç farzën, që tre falë sektorin e vetë, ose nëse është një dhomë për më falë, që të këmujnë më falë, hinjani, delë, shkanë pëndon, smirët vesh, tjetëri tap, nëse qëllën eventuale është 2 për 1 herë, se shpejt e falën farzën, ose 3 ikin, shpërndahen, ju më shep i tjerve, po dhe ju me buku me ditë sa publiket madhe. Në që më smeran njerëzë, me ditë sa nësyje, sepse, pra do të me ditë që më gjinë muslimani. Allahu na dhëzoft na drejtoft, po. 024156614 qëndron i hapur, ku mund të na telefononi direkt dhe mund të na dërgoni SMS pyetje, ndërkohë që kemi një telefonues. Alo. Alo, Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, urdhrani. Selam aleikum. Desha me ja bë hoxhës një pyetje e të një këshillë që a dosht prej hoxhës. Unë jam me martu me do të thëtë, e kam një vajzë, e jetojnë të rëndim, mirë po burri, në shtaket që po thamë, burri do të thëtë është tash me një tjetër këtë të hujen, është lidhë me një gru të hujen këto, do të thëtë ka fëmi, e më ka të regu, do të thëtë dje për këtë rast,
kështu që unë tash po di ç'a më bë, kështu unë që të fëmijë do të thotë du me rrit, nuk du me lanë, veç do është tani këshillë që më kishë propozuar ç'a më bë. Edhe sa përket pyetjes, çfarë kategorie gjënavit ka bë, do të thotë burri për çfarë rast. Edhe nëse ka mundësi mos më shkëput prej lidhjes se s'kam ku me u dëgju se jam rrugës. Mirë, faleminderit. Qëndron telefon dhe Po, si shpejt atëherë, pra, si shkopi bina, të ka spravu Zoti motër, të ka spravu Allahu, ti vllahun tën me ngu nuk dash për burrit. Sepse më nda për burrit tutna veç ati bën mirë edhe asaj pesnikës tjetër. E veti bë keq. Qa bën e për veti, veç për veti ka. A hina në gjëna në sevap për veti ka. Për deri sa nuk torturon, se torturat nuk dërohen, dajake, torturat tjera nuk dërohen, për deri sa nuk torturon, e te je qetë me thminën tënë, në shpitane, në banet që të ku je, lanë në ngute nuk lëviz. Nëse ajru në zëtë fillën më silë keq, atër fillën të me qitë kushtë tjera, po nëse nuk silët keq ndaj teje, tepidare, kujdesin ndaj teje, silët bëtë tjera, të atë bën me këshillu me thonë të t'ju Zotit, sepse se mu mën është për mashtruve, mën është më këthy për vete këtë dion, por me sjela është të Zoti, që është kemi dalë para ti, ku gjdo sena jedin, ati si më shqepet kur gjë. Po them, mendimi jam është ti me nejt, mës me lëviz. Është drejtë e jotja me thonë ta dus, du me ta pakor, ose këtë. Është drejtë e jotja me sele, është drejtë e jotja me lyp drejta tua, por parimisht ruje qiken, rrëq atë, ma lehtë ki se sa me nëzirë vete 700 të lashe, mas parja bë qefin ashta borët, ashta saj tjetërës, e ta nej motër e lethmi pa babe, mëlle me gjithë borë, mëlle më rahatue, mëlle nej, mëlle nashta zbojsh ka rahatë, dënja e qëto është, dënja e qështo i motër, dënja e qështo. Kajt njerëzit këtë dënja kanë të lashe, por ndryshojnë të lashet, pej njerit njeri, pej të lasheve në të lashe, s'ka njeri këtë dënja pa të lashe. Bëne, men që Allah ka desh me spravu që ato edhe kalena i me emër të Zotit. Se kalen jetë e krejt. Allah ta letoft, ja Rabbi. 024 1566 14 qëndron i hapur, mund të na telefononim, por edhe të na dërgoni SMS pyetje në po të njëjti numër. Profesore, kemi një pyetje që kanë kërku një këshill nga një dëgjuese, është një çështje begi e vështirë, një problem cili ka ndodhur në një familje këtu dhe kanë kërku një këshill sepse po ju dëgjojnë. Çështja profesor është me një dëgjuese, thotë një afër me Jonja, thotë është martu para disa muajve dhe është atzan, por gjatë muajit Ramazan thotë ka kuptuar që burri me të cilin është martu ka probleme të rënda psiqike, sepse i ka gjetë disa lloje të barnave që janë për antidepresion në shtëpinë e burrit. Ata i ka thonë që po ka pas më herët probleme, por një gjë të tillë ka te i kalu. Ajo thotë tash është shtatzon dhe ka ardhur te na me nej disa ditë, por burri thotë nuk i ka telefonu, pastaj kur ka fol me vjerën i ka thonë që nuk është mirë dhe kemi dërgu në spital, në psikiatri, sepse nuk është mirë. Ne thotë kemi kontaktu thotë me një mjek të besueshëm psikiatri dhe na ka tregu që i njëjti person ka pas probleme bukur të rënda psiqike më herët, ka pas seancat shumëta tek një psikolog këtu thotë në Prishtinë, por ata se nuk po e pranojnë një gjatë tillë, thotë por po e akuzojnë këtë nusën që gjaja si presioni nusës ai ka ardhur këtë gjendje sepse ka bo presion jo me jetu vet, jo ku diun e çka. Mirë po thot ne kemi thot informata tona që ai ka pas probleme të rënda e që tash thot më vështë pa vedije ka disa ditë në psikiatri, nuk po thot ne po dojmë ditë në këtë rast, me qenë se vajza thot unë nuk shkoj se kam frikë, po tutna prej ti, nuk shkoj edhe pse thot për sa ka jetu me to, thot vajza thot unë kur nuk kom vrej diçka të keqe. Vetëm tash thot më është kujtu që në fillim vjera më ka thonë mos le gjana thika ose diçka në dhomë, po nuk e kom marrë si diçka sepse nuk e kom ditë thot çka është në pyetje, por për derisa kom jetu thot aty, derisa i kom vrej thot hapat, nuk kom pa ndonjë
diçka dyshuese tek burri. Është 5 javë të shtatzane, si me vepru, çka me bu këtë rast. Allah e lutë, mos për Allah shëroft atë. Sepse kërkush nuk ka qef me pas djalin smute, vllahun smute. Allah e shëroft, ja Rabbi e lutoft. Allah e shëroft. Edhe ta se kanë lete, sigurisht nuk kanë qefe. Por kanë ndodhë që kanë ndodhë. Ndoshta edhe ta kanë mendu që nuk e kthejnë smundja mo. Ndoshta, ka mundësi. Tash nuk gëzojnë për agjikojmë. Ka qenë smut, ka qenë. Por kanë mendu që i ka te kalu. Dhe një mejnë ndoshta ka te kalu. Por ja që s'ka garancë kthehet smundja, petë dhe ju ka kthy. Kjo nga ratë nuk e ka ditë, e ka zbëlu ma vonë. Tani janë në dyshim. Nëse është që shpëthët vajza dhe tutet me shku, është mirë ta më vërtetu, tamam që është në spital, dhe është mirë këtë mesele me marrë dhe letra, raporte mjekësore, me shku në spital, që dëshmojnë sa e ka terapi 2 vjet, 3 vjet, 5 vjet, terapi traunt, ku dion, e me lidh borrat e me thonë, pikspari qika nuk do në më ardhë, dhe gjendja është qështu, me informatat tona, andaj, pa disht, fundja kërës dhe qika, nuk ka kështë që e bjen qike. Nuk ka kështë që e bjen. Dhe asë janë të partë, asë janë të mëramët. Mëjnë munda. Anipse nëse qika, thëtë këm kalu mirë me te, dhe pret për një kohë, mos po të nëzoti po knellet, po këndellet, po vjen veti, e shërohet, i kalën e farfaze, dhe kjo bon ka boll me nejt me te ka të drejt. Por dhe nëse kërkan munda, ka të drejt. Sepse si mbas regullave të fikot, nëse njërja për tjetër, veçan tikit rast të gruja, e kupton se burë është i qmendur, apo i smut psikisht, po dhe të ndonjë emet tjetër, sepse të metat janë të ndryshme, atëherë femrës e jepet e drejta nga ana kadise gjykatësit, e jepet e drejta me zgjedh. E që i bie, apo dënë me nejt me qatë burë, apo po dënë më nda. Nëse të në përballoj me nejt me burë, sepse e nuk është i kthjellë, por dëm nuk banë. Ka njerë që në smut psikisht, për dëm nuk bojnë. Dhe gruja ka thmime të senë, dhe tonë, ma mirë shka thonë populli jonë, më bëne halal shprejhe, po vje keq, po kështu kanë thonë ata, ma mirë me një burë budal, që sa pa burë heq, kështu kanë thonë. Dhe kanë thonë një gru që nuk e rë një burë budal, dhe nuk e gru. Po dhe kanë përdurët kondër të një burë që nuk e ma një gru budalic, dhe nuk e burë. Kështu kanë thonë për para, e që nuk pajtej me të krejtë. Jo type, se nëse njëri varet për varet, se njëri ka njëri cilë dënë fitu se vapë dhe në maj qatë gru budalic, ose qatë burë budal dhe në maj se du në fitu gjeneti me ta. Por ka gru që tjejo nuk mëjë, nëse pse hinë hak me të që në rej, bome e rej, jam rej, mu s'moj dërojnë ata, s'moj. Ose burë thot, nuk mëjë dërojnë e gru në trend, ty bërë me dërojnë, s'moj dërojnë mes me trend, se vetë si e mirë. Është drejtë e tina jo, po në gjithë atë kështu kanë thonë, po gruja është drejtë, do të mja sëharu grus, qikës me thonë, ti ke drejtë me nejt, ke drejtë me vda. Nëse dënë me vda, është drejtë e joqja. Ama nëse dënë me nda, dhe burë është i qmendur, në kitë rast, mehri nuk e merë. Mehri nuk e merë. Jam, edhe ndahash. Allah e zgjet hajrin. Allah e zgjet hajrin, po. Çështja e shtatzanis, sepse çështja e shtatzanis, kur thënë cilë muj thasht? Një muj e gjys dikum, 5 javë. 5 javë dit, po 5 javë dit. Para se mi bo 42 dit është me lehtë. Para se mi bo 42 dit është me lehtë abortime, shumë i lehtë. Mas 42 dit është problem, shumë për ulema nuk e kanë leju, veçantima shafit. Para 42 dit është me lehtë. Po. Mirë, profesor, ne po bëjmë një pauzë të shkurtër, pastaj do të rikthehemi në studio, ju qëndroni me ne të nderuar dëgjues. Rikthehemi në studio të nderuar dëgjues dhe vazhdojmë pjesën e dytë të emisionit. Tashmë po pret një dëgjues, e mirëpresim. Alo. Alo, mi mama, unë jam prapë vit është edhe një pyetje hoqës. Po. Se jam kështu të
shumë keq kështë shpitnisht, ja kom nisu në më falë që 4 vjetë, po kur nuk po muna bre, adin me mendu vishmi me Zotin, po gjithmonë e kam kry diçka, edhe bëj mirë, edhe e kam një të keqe. Apo kuptan, e kom një hoqën që ka thonë, si për cilë emisionet, ka thonë, me thonë, estagfirullah, po do më eksplodu kryt të në kohë, me thonë, estagfirullah. Shumë keq jam psikikisht. Këtu e kum taku një arabk, e i kalzua, ajo muslimane, ajo tha, ti po bën gjihad, a zi që më tha, se njëtin ko unë mirë, apo kuptam, po më shkojnë me të keq, kështu ty bistik fote Allah, i tani, për një vetën keq, po kam dërgjigjet keqe, tani po thëmë po më denan Allah, viq keqe ma keq, po më vjen kry, kështu, edhe që po folna, edhe po lutna Allah, po kur të folna, dërë më dollë zemra për gjyksi, kështu, viq i qes dy durt këtu më folë, viq u më rëja qëtu të lukëthi, dërë më dollë për i vene, kështu. Po dhjatë më konë të kontru. Ka një herë, po tomë, mos të përmeni unë Zotin të ankuhen, se tani po do më eksplodu kryt, po e kum provu ka një herë, për shamo, në ditje që ato kohë që folna e koncentrume edhe të Allahi, edhe me qitë po jam. Po nëse të në kohë tham Allahi, Zoti, po bojna i të në keq, po boj kështu, edhe të lipar, hoxha Allah, bon kështu, jo bon ashtu, jo i bjen kështu, ati shumë psikikisht bre, shumë psikikisht mod. Pyetjen e kemi të qartë. Më madhon një përgjigje, më madhon hoxha një përgjigje. Po, me që... Vish më mëson për shamull, e qartë. Pyetja është e qartë, e ti na dëgjojmë për përgjigjen, sepse t'ju japim hapësirë dhe dëgjuesve tjerë, sepse me që e kuptuam çfarë... Di unë që i jap hapësirë dëgjuesve tjerë, kjo është çdo të mote, ka dalë kur është dikën me shnosh, prit jam keq, po du me vetë nashta shnosh, se s'po kam me kanë folën e këtu, për që ta për tiri. A është mirë hoqë, unë e veç me thonë, për shamu, Zotin e kam në zemër, e kam në shpirt, kur të folna, mendoj të Zoti, se, për shamu, gjithë ditë me thonë, e stakvirullah, po do më eksplodu kryt, tani, këti dhiker, po boj, po nuk muna, ma shumë se 30 herë, se po më kop panik, nuk po di, a muna mja bone, për shamu, qyç, ndina, une, mirë, kështu me Zotin, jo qysh po të në gjallor, e bone një keqe e ty e stakvirullah, e bone kështu bënë kështu, nuk po muna veç me ngo, se kjo jetë, tonë ha gjallor, nuk po muna më bo, po kena angazhime shumë të mdoja, si për shamo, unë jam në me vetë, me krejt, burë, gru, vetë jam, ma përpora e bone aty t'jem për punë, për shamo, ma përpora, unë jem kom punë, unë kanë qitë i punë prej dhe shpak. Unë kanë qitë i punë, jëmë shmu psikikisht, jëmë konë spital strandve, jëmë konë 3 javë, edhe jëmë hinë koronafugë, këtu i thënë koronafugë, ti morën sanet e shpis, ta morën kërën, ta morën banesën, edhe qesën për shpije. Krejt vlasnini kanë këtu, krejt motrat i kanë këtu 50 euro kush nuk mi ka qetë, e për shamë ka një herë po duhet edhe me përbi do stane, edhe për shamu me shku me përrit në shtjut, veç mos më jo bo me kjo që dikuj, apo në kuptan. Po, unë ju kuptova, unë po kërkoj falje nëse të duk ty që po du me të ndërprej me qëllim jo në asë një mënyrë, po me që e kuptum esencen e pyetjes, aty është e qëllimi, sepse ne këtu për juve jemi, për ndryshe nuk ka asë një problem, kur të keni dëshirë mund të na telefononi dhe ti shprehni ato që keni nevojë. Profesor? Allah të letoft e motër, Allah të letoft,
mëse merr senet me të shtirë, merr senet me të butë. Nuk i ke punë të keq, nuk i ke punë të keq, hej motër. Shumë njeriu t'i vina të farë ngacmime, të cytja, të ngarkesa psiqike, nuk je ti vetu, nuk je para se mrama. Nuk ka nevojë 24 orë me thonë astaghfirullah, të vërtetë që nuk ka nevojë. Por njeriu herë përkujton Allahun, herë merret me punë të tjera. Për atë Allahu i madhruar na ka caktuar neve 5 kohë ditje që duhet pa çare me kujtu Zotin. E që janë 5 kohë namaz, ndërsa kohët e tjera është punë vullnetar. Është punë vullnetar sipas mundësisë, sipas kushteve rrethonave. Nuk i ke punë të keq, nuk ka nevojë të më shqetësoj, më mërzit me thonë kuko për mua sene, jo, nuk ka nevojë. Por atë që kanë thonë ti më thonë astaghfirullah, është që ala kur që kanë mendja për keq, më thonë astaghfirullah, pra o Zot, unë jem larg asajna çka ngacmojnë shejtan të mallkum, se shejtani ka çepet ti më nuk keq për Zotin, aty kofshim fal. E ti nuk dënë me nuk keq për Zotin, nuk dënë me nuk keq për Zotin, dënë me nuk mirë për Zotin. Dhe kështu i ka hije muslimanit me menu mirë për Zotin. Për shembull, nëse Allah Azza wa Jall ta spravon me smunje, ta merr një dashur, nanën a babën a fëmijën a vllahun a motrën a. Në këtë rast, shejtani shkan i thot njerit a peshe, me kanë Zotit me dash ty, s'ta kish marrë këta, po të kish marrë ty ose kish marrë këta. E njeriu i lig, thot mirë ki. E tani ani se menan, pse ma morë Zoti këta, pse këta. Dhe kjo është tani keq. Por muslimani jo, muslimani thot eudhu billah pe i drejt mallkun. Zoti jam veç mirë, po nuk punon keq. Ja, qatë që në Zoti është pejti në hajrë, ati kofshim fal. Lidhja fort me Zotin i te kalën çdo sen. Allah të forcoft, ja Rabbi, e të shëroft, Allah i drujt. Po. Amin. Kemi një dëgjues tjetër, alo? Alo, valla, selamu alaikum, rahmatullah. Aleikum selam. Deshta me bu hoxhës disa pyetje, deshta me pyet për emrin Allah, a është vetëm emri i Allahut, apo në shqip, të më thonë përkthimi i fjalës Perëndi. Se më rastisht kam fol me një hoxh, po më duhet motë kon hoxhë, di çka puna tha, fjala Allah do më shqip për Perëndi. Deshta me pyet. Edhe pyetja e dytë është apo do të më dalë pi xhamis me këmbë të majt apo pi uborë xhamis me këmbë të majt, se komi që edhe uborë xhamis është xhami. E tash desha më ditë cila është më saktë, apo ç'është është puna. Faleminderit shumë, selam aleikum rahmatullah. Aleikum selam. Jo, nuk themën, nuk kisha thonë që emri Allah përkthehet në Perëndi asnjëherë. Asnjëherë. Emri Allah nuk përkthehet në asnjë gjuhë, dhe në asnjë kuptim. Emri Allah është rënë ka prej folës Allahe ilahun, e që është i adhuruar. I adhuruar. Emri Allah ka transmetime se është emri më i madh i Zotit. Emri Allah kanë thonë shumë prej selefëve të parëve të umetit se krejt emrat e tjerë kthehen tek emri Allah. Të gjithë emrat e tjerë kthehen te emri Allah. Emri Allah nuk është mirë të përkthehet në asnjë gjuhë. Edhe fatmirësisht kjo është edhe ka ndodhë në shumë vendet botës, për mos me thonë këtë vendet e botës. Edhe vendet perëndimore, në të cilat ka depërtuar Islami vën, as po flas për vendet që Islami është që 700, 800, 1000 vjetë më shumë, por edhe vendet ku ka depërtuar Islami vën, respektivisht në fund të shekullit, në gjysmën e dytë të shekullit kaluar, është përhap emri Allah. Për ata, se të bota perëndimore, gati sekret, kur përmenet emri Allah, e din që është për qëllim.
Anëpse të gjithë e kanë nga një sinonim apo nga një shprehje, nga një term në gjuhën e vetë. Kemi në shqiptarët, kanë serbët, kanë kroatë, nëse ata kanë të njëjtën, në slavent kanë të njëjtën, gjermanët atje ranë përpjet të shku deri te skandinavest atje, tani më kthin perëndim halak anglia, franceste. Këto në kanë termin e vet që i thënë Zotit. Për të njëjtën kohë, kur përmendet emri Allah, kanë për qëllim është Zoti. Ati kofshin fal. Por më shumë nga kondi islam. Nga kondi islam. Edhe tek një shqiptarët, emri Allah është ruajtur. Për ata një themi, Allahu është i madh, Allahu dasht, për kanë themi Allahu të vraft. Këtë përdor populli. Allahu të rujt, Allahu dasht, Allahu të vraft, Allahu të thef qafën, kur dënë me nem dikan. E që i bije, dhe këtë thënje vetëm fetarët, por edhe ata që nuk jenë fetarë. Për balë saj, përdoret edhe termi zët, e që është term i gjuhës tonë, mendoj që është i drejtë. Ndërsa termi apo shprehja Perëndi, unë nuk jam shumë i kënaqur me te, anëpse nuk jam linguist, nuk jam gjuhtar, andaj nuk jam fort i thirrur me folë, flas gjuhtar i gjuhës shqipe, nuk jam fort i thirrur me folë për këtë, anëpse kam pyetur, por nuk kam mujt kërkosh me argumentu qartë më bind, se Perëndi, a kemi të drejtë nga ana gjuhësore të themi Zotit Perëndia, po nuk kem. Pse po them? Sepse Perëndi më shumë aludon në vesh kur të dëgjosh në shumës. Dhe ilirët e vjetër, pagante vjetër, e kanë përdor termin Perëndi, e kanë pas për qëllim Perëndi të shumta, të cilat i kanë adhuruar apo i kanë konsideruar si Zota në atë zaman. Për ata nuk më pëlqen mu fort, por nuk guxoj me ndalu kënd, sepse edhe nëse ka bën shpreh qëllimin e ka për Allahun. Por unë mundohna për veten maksimum që edhe gjatë ligjëratave, gjatë fjalimeve, gjatë këshillave, po edhe gjatë librave të mia, kur në jetë me sa shënevnin Perëndi. Por Zot ose Allah, ati kofshin fal. Por megjithatë, nuk guxoj me ndaluar asnjëherë, por të them se Allah përkthehet Perëndi, ja, buk falesht ju, nëse Perëndi bën me thonë Allahu ta tërë sinonim, sepse Allahu ka shumë emra, të bareke o taala. Ndërsa se për këtë dole se pe xhamis, kur dalën për xhamis, dalën me kam të majt. E tani për borët nuk ka behane, më mire me dalë për borët me kam me kam të majt, por edhe nëse del me djathë nuk prish punë. Xhamia nuk është, borë nuk është xhami. O borë xhamis nuk është xhami, nuk është xhami. Ai zën vendin e xhamis në rastet veçanta kur rritet xhamati, respektive shtohet xhamati, mbushet brenda xhamia, shtohen safat, falen jashtë, rriten atëherë dhe rrugt marrin vendin e xhamis. Përndryshe borë nuk është xhami. O borë nuk është xhami. Me të argumentu këtë halema ndryshe, femra gjatë përmëshmeve të sajna, gjatë menstruacioneve, ka të drejt me hinë në bërë xhamis, pas ka të drejt me hinë xhami. Nuk ka të drejt me hinë xhami. Ja, ajo është të bërë xhamis, nuk ka mbrana xhami. Por, megjithatë, nëse ne dalim kam të majt për borët, e konsiderojmë si xhami këtë nuk ka kur të keq ato, mund të numërohet sevap inshallah. Po. Më duket profesor se e kemi sërish një telefonat. Alo? Alo, mirë më aman. Mirë më aman. Ata bëjnë të pyetje e hoqë, assalamu alaikum. Aleikum salam. Pyetja jema, dhe për një jashtë, për burri sot si dëna me shku në plazh, unë e fali në mazë, të tjilë nuk jam, por më duket si fali dhe nuk e di si me vepru këtë gjë. Mirë, faleminderit për pyetjen. Po, a keni diçka tjetër? Jo, vetëm me ma sjaru hoxha në këtë pyetje me i fjalë që me ba me të, se burri të hadespoj, më në mos me shku në fti, mundet me shku dheri të gahësia dhe një këshio.
Edhe selam aleikum. Aleikum selam. Profesor ke qartë? Po. Burrë do të shkoj plash. Po. Do të shkoj më desh. E mi po gratë deshëm të këtë tira tren ka sillen. Çfarë do të shkoj? E tani ka çfarë grua vetë me desh, edhe grua vetë më pa burra të huaj desh. Shtë bjen ke mesele me fjalë tjera. Ke bjen me ka gruan për dorë, e më shku me thon gru, kimi kallëzokit dynjas, çfarë trupi kiti. Pse unë du me desh ty që të ka falë zot me të pa dyja e krejt. Edhe ndu me pa gratë halkot, edhe ata ka me pa burra të huaj gruan të hem. Dhe ke bjen ka kërgjelëzie mëse pas njërin shpirt vetë. Ka kërgjelëzie. Po flas nga logjika dhe nga tradita i unë shqiptare, së për nga feja, mos vetë, heq mos vetë, sa gjëna e madhaja, heq mos vetë, po flasësh ka tradita. Te Allahu të rujt, Allahu të ka ndryqu, e të ka dhëzu, dhe ke kuptu hakun, po e din që nuk është mirë me shku, dhe vallahi nuk o mirë me shku, blash mësh me nalë dhe burë mës me shku, bën se vapë. Po që se nuk mënesh me nalë burën, mënesh me nalë vetën nalë. Po që se nuk mënesh me nalë as vetën, se le më burën pas vetën, atëherë. Nëse detyrojsh pacare me shku, shka, por në plash mës del, edhe më desh mësë desh. Rëmëra në banis. Thuj, one pra, kom është kushtu në banis me nejt, të përgadit ushqimi ty, e jashtë të banisë, insan i gjallë, këtë dynja që më qëtë, nuk ka. Me shku unë atë, runë, zëtë, e u dhe billah, Allahu në arvujt, ja rabbi, njerëzit që ka falë zoti, me shku në përzimi mes tyne, heq, as pesh, as desh, heq, pra në banisë. Nëse është paqare me ardhë, dhe nuk ka rrugdale tjetër, atëherë, rrim banisë që atë, ja përgadit ushqimin, kujdes në për juve, s'kam që bëj, me dalë në plash, me dalë për njerëzve, zoti më se thash. As du me pa desh, as du me pa desh, këtë në dyant, nuk ka vetë njënë, në dyant është. Sepse më thë dikush pa ti më se desh, pa ta për deshen, unë e sytë qërë, si ka më në shë. As për du me pa, as për du më pa, as njënë në heqë. Allahu ta letoft ty e tanëve. 024 156614 edhe për pak minuta do t'jeti hapur, me qenë se po ja afrohemi fundit, ndërkohë që do të vazhdojmë edhe me pyetjet të cilat na kanë arritur nëpërmjet SMS-it. Profesor, një dëgjues po pyet, thotë, shejtanin a e ka deviju, thotë, me qëllim Allahu apo e ka kriju sprov për njerëzimin? Me thonë me qëllim dhe me thonë sprov, kallëzëm ti mu që ka dalimit të ti. Me thonë pa qëllim, a dhe që ka do me thonë kja? Të zotin, pa qëllim i bjen, sikur se i bjen rasështë, sikur se i bjen jojt, që të zotin është dhe send, është me vedijet plot. Nuk ka të zotin, sikur të insan në thonë miki, o miki valla më shtaj, të zotin nuk ka. Të zotin nuk ka. Me pak fjallë, Allahu i madhruar, është ai që ka kriju iblisin, kryeplakun e dreshneve, dhe ka kriju çdo gjë tjetër. Allah i madhruar iblisin e ka lanë sprov për njerëzimin, nuk diskutohet. Iblisi është sprova më e rëndë për njerëzimin në dynjat. Allahu ka thënë për të vëllë qad adalla jibillan kathira, ka hub gjenerat pas gjenerat, ka deviju gjenerat pas gjenerat, shumë njene ka hubaj. Edhe sëtë kësa ditë vazhdon me degeneru, me deviju miliona njerëzi, miliona. Ai shumë argat ka bo për vete dhe bën. Andaj, thejemi me të drejtë se është sprove madhe. Zotë ka lanë. Zotë ka ditë që ka zemrën e presht. Veç e ka qitë në shesh, atë munafiklukun e ti, pështërsin e ti, edhe ka thonë ti i malkuar deri në dytë gjekimit. Për neve së provë, Allahu në ruj për ti, për atë arsye Allahu në kam su me thonë e udhë billahi mine shëjtanë rëgjë. Dhe në ka tërhikur vrejtin e madhi Allah prej fillimit Koranit dhe këtërin fund. Në shumë vende, në 10 vende, o ju rëpë të mi, shëjtani është armik i përbetuar i juaj, fët të khidhuhu adua, andaj konsiderone edhe ju se armik përbetuar. O ju njerëz, o ju rëpë të mi, shëjtani është dushmën i juvi.
dijeni mos t'ju nxen gafil dhe mos ana shkaloni. Nuk ke dëshman më të madh se sa shejtani. Nuk ke dëshman. Me krejt dynjan ka mundësi me nëriq. Me krejt miletet, me krejt njerëz, me krejt krijesat ka mundësi me bashkëtu me ta. Me shejtanin s'ka mundësi. Njeriu me aftësitë e tina, me butësinë e tij, arrin me bo për vete tigrin, e leonin, elefantin, arrin me për vete armikun, e dëshmanin, deri djen vrat gjenerat pas gjenerate, popujt ndryshëm, shoqëri ndryshme, kabilet ndryshme, del një imet që me i bashkan, i afran, bashkjetojnë, jetojnë këtë gjatën, pace, dhe këtë ndodhen botën, këtë botën ndodhen, por me shejtanin nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi dhe nuk ka. Nuk ka njeri në këtë dënja, i cili mundet me thonë se onë me shejtani jam i mirë dhe për e teme të përgjith. Asë njerë, që ka ndodhë, kjo është shërptor i shejtanit. A i manipulen me ta. A i manipulen me ta. Allahu në ruajt. Pëshirë ti, ja Rabbi. Profesore, kemi dëgjuesin e fundit sa i përket linjës direkte. Alo? Assalamu alaikum. Aleikum selam, urdhroni. I kisha pas dy pyetje për hoxhën. E para, prindët e mi e kanë në farë shpresë, kanë në farë shprehje, gjithë kur përmenet Allahu subhanahu wa ta'ala, lëkunën pejveni. E do shtë me vetë, a është gjest i mirë, kë mos është në beda. Dyta pyetje, e prish me ndrydhë puqra abdesin, ja, që gjak a prish abdesin. Mirë, faleminderit për pyetjet, përshëndesim. Faleminderit. Nuk kemi ndonjë gjurmë, ndonjë hadith, ndonjë thanje të pejgamberit apo të ulemave të vjetër, atë sa kam njohuriune gjithherë. Atë sa kam njohuriune, nuk kemi diçka që ka në jep sinjal se është sunnet apo preferuar kur përmenet emri Allahut me lëviz. Jo. Këto shqiptarët e kanë respekt ndaj të madhit Allah Azza wa Jall. Shqiptarët e kanë, nuk di, e kanë popujt e tjerë, nuk e di. Shqiptarët e kanë. Për ndryshe, argumente fetare nuk kemi dikon, po flasë si mbas njohurive të mia, gjithherë që kujtohet mu që kam lexuar dikon diçka se ka ndonjë gjurmë, ndonjë argument se është sunnet apo diç e tillë me u lëkun ndonjë njeriu kur përmendet emri i Allahut. Pyetja e dytë, e prish abdestin shpërthimi i puqrave në trup? Jo, nuk e prish. Sepse zakonisht puqrat kanë për një përbërje shumë të vogël gjakut. E rallta puqër është e cila qëtë gjak si shumë. Për ndryshe, zakonisht puqrat qesin një pik gjak mbetet që aty kosh dhe nuk rrjedh të poshtë. Za para të arsye nëse shpërthen dhe një puqër në ftyra dikond dhe falesh, kujtoj që nuk e ka prish abdesin, inshallah namazën e ki tamam, inshallah ta'ala. Profesori, pyetët nëse konstatohet se fëmia përdrisa është ende thot në barkun e nënës është me tmeta, a lejohet aborti? Nëse konstatohet se fëmia është me tmeta dhe është në barkun e nënës, themi, nëse është më pak se 42 ditë, është çështje më e lehtë me hjek, sepse thjesht është një copë mishi dhe asgjë më shumë. Nëse është pas 42 ditë, është më e rëndë. Nëse është pasi ka është futur shpirtin trup, tani shikojna. Nëse paraqet rrezik, dhe kjo paraqet rrezik vlen për tana fazat, prej mbetësh talzanis deri del fëmiu. Nëse çaj fëmijë paraqet rrezik potencial, rrezik shumë të madh, e 100% nuk e di kërkosh vetë Zoti, por rreziku është shumë i madh për shëndetin e nënës. Do ta kuptojmë, rreziku është shumë i madh për shëndetin e nënës, sepse disa mjek
ka një herë thonë që kë fëmi nëse mbante në fund ka mundësi e myt nanën. Nëse ka rrezik të madh për shëndetin e nanës, po ka ulemat shumë të cilët e kanë lejuar në krye tyre Akademia e Fikut të Ligës Islame me Selin në Mekë. Natyrisht me përjashtime, jo konsenzus, por shumica e antarët komisionit. Ndërsa, nëse fëmiu është me tmeta dhe këtë mbane me një kësha lutur, nëse fëmiu, respektivisht foshnja, embrioni, është me tmeta, por nuk paraqet rrezik për nanën e tij, në mas dhe ju ka futur shpirti atij fëmiu në trup, respektivisht nana ndjen të gjallë, por mjekët thonë, propozojnë, supozojnë se fëmiu ka tmeta, ka me lind me tmeta, nëse lind, ma mirë me hjek, atëherë është haram, konsenzus të krejt ulemave me hjekat fëmi, edhe se hjekja tina është mbytje një shpirti, një nefsi pa hak, pa asnjë të drejtë. E mjek kanë herë thonë rastet tilla, jo ka mundësi me vdek para kohe, jo ka mundësi me lind i gjallë, jo ka mundësi me vdek maset lind, jo ka mundësi me jetu disa vite me vdek, çka ka mundësi e di Zoti, por ti nuk u zën me hjek qatë fëmi nëse e ke marrë vesh se ka të meta, po kur e ke marrë vesh pasi e ke një gjallë. Dhe nëse qaj fëmi nuk para qëtë rrezik për jetën e nanës, rruju se gabon e në shkron për me hjek qatë fëmi, sepse dje që ke myt një shpirt, një nefs, një krijes Zotit, dhe nesër kemi pyet ditën e kiametit pse e myte qatë bani. Që ka thonë Allahu Azza wa Jall, wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, edhe kur fëmijët e mbytur do të pyeten pse janë mbytur, pse, ç'a banën ata që mbyten. Po. Profesor, kjo ishte edhe pyetja e fundit për sonte, meqense ne arritëm në fund. Faleminderit shumë. Të nderuar dëgjues, kjo ishte tëra. Ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen. Bashkë miru dëgjofshim.